Jem lidhja, po? Po, lidhja, që një 3 muaj. A e kisha ja pjetën për to atje? Po, për to jetën e dho. Ku janë njoftu me to? Për e ti këtu, oke? Okay? Tani ma libi snopin. Edhe jem dollë me to, ti ve mund nga në pak, se tashti nuk më njerë me ordë, se s'ka pore. Për rrën e porën ka të shikru ma ka bo. Oj, bukurushe, si e qështë pokajnë, në tash mirë të ja. Qa i kisha thonë që tash po? I kisha thonë që e du shumë, edhe të duaj shumë, o shpirt. Apo na tregojnë, që shi ki punët me tashnë? Mirë, super. E jenë lidhja, po? Po, lidhja. Që so ku jenë lidhja? Që një 3 muaj. Cili u konë momenti ma i mirë që i ki kalu me partnerin të? Momenti jam u konë ma i mirë që ma ka bën një dhurat. Ta ka bën një dhurat. Cili u konë ajo dhurat? Dhurat, a konë ma ka blien një unos edhe një telefon kështë të mirë. Një unos. Po. Edhe një telefon. Që shu konë për ty e ndjenja kure ke marrë dhuratën? Që shë jeni? Jem gëzu shumë. Edhe ja ku këmë njësë me kojtë për tomi njëherë. Ja ki njësë me kojtë? Po. Cili u konë momenti maj mirë që e ki kalu, ku janë njëftu me to? Jem njëftu e në telefon, për e TikTok-i. Për e TikTok? Po, tani ma lipi snopin. Ti qëtë edhe TikTok-ar? Po. Edhe ta lipi snopin, tani... Po. Qysh ta mosh zemrën aj ty? Mi njerës si më po, sa bëm e të ponë ka mirë, i ta është po. Edhe më bëqaj edhe muaj, edhe më ne, orë për e TikTok-ve në Kosovë. Ma ka pu dhuratën. Për e TikTok-ve orë ta ka pu dhuratën? Po. Që shenite kura jo alë prit e tove me ta këndurë? Shumë mirë, ju më gëzue. Edhe ju më dollë me ta, i na e nëzi se erë për qitet, edhe halja funi me ta. Halja funi me ta, a i një po më. So po të mungon, të dhe pas parasysh që a i në të... Ti ve mungon pak, se tashti nuk më njerë me ordë, se s'ka pore. E tani, kur ti bëm porë, të vjenë. Qëka të ka pëlqy mas shumë të të ajë? Gjithë qka. Gjithë qka të ka pëlqy? Po familja, ti na në normal. Si njëri, po më dojnë edhe ata. Familja ati dojnë? Po, si qikën e vetë atë duhe. A kishe jetu ti me vjerrite ati? Po, gjithë. A pa vjerri nuk isha jetu, ma mirë me ta se... Ma mirë me ta? Po. A full me vjerën, që shi po, kira fulli. Burten? Mirë, krejt, fulli, me të dytë fulli. Me të dytë fulli? Po, edhe me motrën e tina. Edhe me motrën e tina. Ti, a ke shkun të tonë në i herë? Jo, një herë, s'po mëj. S'po mëj, në shpëse? Jo, deri në verë e lahë, tani në verës shkaj atje. Verës shkaj atje? Po, shkaj për krejt aji. Për krejt, do më martu me to? Po. A t'ka propozu nga lahë? E, po. T'ka propozu? Ku t'ka propozu? Ta është, kur vjen aje, së është në punë, të pënue, edhe kur vjen prej, ku t'i bën aje porë, tani vjen kusuf, edhe merë, edhe verës, tani shkaj krejt atje. Do më shkun të to me jetu? Po, me jetu bashkë me familje tina edhe me ta. Bashkë me familje ti. Po. Qëka i pëlqen ati të ti? Qëka i ka pëlqy të ti që ajt ka shkrujti? Zdive që ku minjarë më shkrujti. Minjarë më aktej për gjithë në ta. Ti i ke shkrujti e pora. Po, si njerë i porën më shkrujti aj. Qa të ka shkrujti aj? Ajt për rrën e porën ka të shkru ma ka bo. Oj, bukurushe, si e që shpukaj, në një ta shumë mirë të e. Tha, po du me njëftu me ty e, edhe me njëftu, ja ma libi snopin, ja lar snopin, ma të sopin e krejt. A e kishe ja pjetën për to që? Po, për to jetën e dho. Qa i kishe thonë që ta shpër ki kesh? I kisha thonë që e du shumë, edhe të duar shumë, o shpirt. Falim dirë shumë për i tje. Ska për se.